Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është plot shpresë se ushtria e tij po fiton në një luftë e cila duket se nuk e ka një fund. Presidenti rus Vladimir Putin nga ana tjetër deklaron se mobilizimi ushtarak do të përfundojë së shpejti dhe trupat mund të mbërrijnë në vijën e frontit në çdo moment. Ata kanë ende njerëz për sulme, ata kanë ende mundësinë të terrorizojnë qytetet tona dhe të gjithë europianët, të shantazhojnë botën, por nuk kanë asnjë shans, sepse Ukraina po avancon, shprehet i bindur presidenti Zelensky. Gjatë këtij muaji SBA dhe Gjermania do të furnizojnë Ukrainën me sisteme të rëndësishme mbrojtjeje, një sistem kundërajror për të neutralizuar sulmet e praparojës, me të cilat Moska justifikon humbjet në frontin e luftës. Nga ana tjetër, Lukashenko pretendon se Perëndimi dhe Ukraina kërcënojnë territorin e Bielorusisë dhe i ka bërë thirrje Moskës për ndihmë. Trupat ruse do të fillojnë të shkojnë në Bielorusi dhe të zënë pozicione në kufirin Ukrainës. Nga ana tjetër, trupat ukrainase vazhdojnë stërvitjet në rast agresioni. Në linjë të Donetsk, kryeqi i Kuq është përgjigjur kritikave të Zelenskit, duke pretenduar se nuk lejohet të vizitojë të burgosurit e luftës në kampin Olinivka, që është në kontrollin rus që nga viti 2014, duke shpjeguar se ata nuk mund të hyjnë me forcë.